jona bën stërvitje shpirtërore, shërim të energjisë, prekje terapeutike që më duk shumë interesant, art terapi, yoga, meditim edhe frimarje. Apo na tregon pak për ndoshta jo bashkë për secilën, po për qitot para që se ndoshta për yoga meditimin ndim, mirë po për prekjen terapeutike ose për shërimin e energjisë. Është gati ngjashme me energy healing, vetëm se prek pjesë dhe dërgon energji me mënyrë intuitive, mendime. Ndërsa art therapy e shprehin emocionet, kreativitetin përmes artin, gjen atë vizatojnë, vizatojnë dhe bisedojnë, ato lirojnë thjesht emocionet edhe në mënyrë, emocionet të shtypura. Të shtypura, shumë. Edhe the breathwork është shumë shumë i rëndësishëm, peceke, sepse është gati njëjtën, e bën njëjtën punësim me energjin, sepse me çaj shumë marrim janë disa ushtrime që marrin shumë frymë thellë, i dërgojmë atë shumë oksigjen që dizave që fillojnë masanë energjia me çarkullu rrjedh shumë nëpër çakra. Kështu që sot pe bojnë atash për fund një breathwork. Edhe na, njerës më si kanë me fly, let mos më nga gjuhën. Nuk e din të me thonë sa e rëndësishme shrimarja. Shumë, frimarja unë krejtë dhe i thamë, e kiti mjetin tënë për me ushëru, ajo është frimarja. Okej, okay. Që ka bojnë, cila është gabimi, para se me bo frimarin, cila është gabimi me frimarje që e bojnë mas shpeshti? Po marrin shumë frymë me gojë, nuk e bëru, jo frymëmarrje të thella, jo të vetëdijshme, sipërfaqësore, nuk janë. Unë them mindful breathing, frymëmarrje të vetëdijshme me bu, sidomos njerëz që kanë ankth. Shumë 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 i ndihmon.